argëtim për fëmijët dhe lehtësim për prindrit. Kampet verore po shihen si zgjidhje për ditët e nxehta, kur të vegjëlit kanë përfunduar shkollën, ndërsa të rriturve ju duhet të punojnë. Në Tiranë alternativat janë të shumta, mjafton që gjendja financiare t'ju lejoj, pasi përgjithsisht janë private. Shkollat përpiqen t'ju rikujtojnë nxënësve mësimet e njëkohësisht i zbavisin, por nismat të tilla janë ndërmarrë dhe në mënyrë të pavarur. Kryesisht mësohen gjuhë të huaja, piktura, zhvillohen aktivitete sportive, por mund kalohet kohë në pishina, mjedise të gjelbëruara, apo mund të vizitohen institucionet të ndryshme. Ne ishim në një prej atyre që kryesisht ka zgjedhur të jetë më pranë natyrës. Të punosh me fëmijët, duhet të bësh si ata, duhet të ish në karakterin e tyre. Nuk kemi pishina dhe kemi zgjedhur natyrën, që do të thotë, ne mund të mbjellim lule, mund të mbjellim shumë gjëra të tjera dhe kemi zgjedhur dhe ekskursionet. Pavarësisht programit që ndjek se cili prej tyre, inkurajimi i kreativitetit, krimi i shoqërive të reja apo të mësuarit e përgjegjësisë, i kanë emërues të përbashkët. Rëndësi sipas psikologëve ka që zgjedhja të bëhet së bashku me fëmijën. Luajmë, argëtohemi, lexojmë, shkruajmë. Po, më zorë pesë që të vikë tu, sepse këtu në basi mbarojë mësimet, bëjmë dhe aktivitetet të ndryshme. Më përqenë më shumë që në gjyros. Po, lojërat i keqe? I kam qefe dhe pëse nuk i lua i shikoj. Po, pëse nuk i lua? E po, në qënë, ato janë për të më vejnë. Bëjmë edhe pundore, bëjmë se, bëjmë shumë gjëra, dalim dyer në javë, bëjmë dyer në javë ekskursione. Fermi ishte shumë bukur, pam shumë kafsh, shkuam në për gjëra hëngra me ferm, ushqye me gjërat e fermës, ishte një natyre bukur, ajër i pastër. Qëndrimi në kamp, thonë specialistët, zhvillon aftësitë sociale, emocionale dhe intelektuale të fëmijëve. Bëjmë dhe ekskursione në për ferma, në për natyrë, është shumë mirë dalësh në për natyrë në ajër të pastër, sepse kur rrinë shtëpi zakonisht vetëm luajnë PlayStation, që e bëjnë gjithë fëmijët dhe shet televizor dhe kompjuter, ndërsa po të jesh në kamp aktivizohesh gjatë gjithë ditës me lëra sportive dhe bëjmë shumë gjëra. Edhe ditëlindja që më organizuan surprizë dhe diçka shumë e bukur për mua. Mua më pëlqen më shumë lojrat, sidomos loja e bodyguardit. Të gjitha më pëlqejnë, janë shumë të bukura lojrat, sidomos e set, bëjmë dhe mësime dhe piktura. Kampet kanë ekzistuar edhe para viteve 90, por ndryshe nga kampet e dikurshme të pionerëve, që shkonin vetëm nxënësit më të dalluar, të cilëve ju shpërndaheshin fletët e kampit falas, sot nuk ka kufizime, mjafton t'ju lejoj buxheti.